Derkush 3 e Shqipëria në vitin 1861 si pas ideologët francez Guillaume Lejean, cilat ishin pengesat e uhtarve europian për pasqyrimin e drejt të shtrirjes shqiptare në Balkan. Dhe a keni dëgjuar ndonjëherë për kolonitë shqiptare? Shikoj një video deri në fund për përgjigjet dhe për fakte të tjera interesante. Mirë dita dhe mirë se keni ardhë, unë jam Franci dhe gëzojmë që mu bashkan gjitet në videon e sotme. Sot do të trajtojmë hartën e dytë tashmë, e kësaj sëre videosh me harta etnike dhe ajo quhet Carte ethnographique de la Turquie d'Europe et des États vassaux autonomes, që në Shqipi bie harta etnografike e Turqisë së Evropës dhe shteteve të saj vasale autonome. Harta e radhës është sematikisht e saktë, që do të thotë që emrat e vendbanimeve në hartë përkojnë me vendbanimet në realitet dhe nuk ka trillime apo përsëritje të tyre. Përsa i përket saktësisë geografike, mund të themi se ka një saktësi minimale me të cilën mund të punojmë. Dhe për përdorueshmërinë e hartës do të flasim pak më vonë. Autori i hartës është geologu dhe udhëtari francez Guillaume Lejean. Harta gjendet në fund të librit Ethnographie de la Turquie d'Europe, i cili u botua me 1861 në gotë të Gjermanisë nga shtëpia botuese Justus Pertes. Libri është mjaft kompakt dhe dygjuash. Ai përmban vetëm 38 faqe dhe është shkruar në frëngjisht edhe në gjermanisht. Autori shkruan për metodologjin, zhvillimin e punës dhe burimet e përdorura përpara se të trajtoj pastaj etnit e Balkanit një me një. Ndonë se u përdorën shumë burimet të ndryshme, autori përmend si më kryesorin hartën e Amibues që ne e kemi trajtuar në videon paraprake. Nëse keni dëshirë ta shikoni videon time të parë mbi hartën më të hershme etnike të trojeve shqiptare, shtyp diku këtu ose ndiqe vjegzën poshtë në përshkrimin e videos. Ndërko për autorin ishin gjithashtu shumë të vlefshëm defteret e autoriteteve osmane që ka mundur t'i siguroj. Ata ndanin fshat më fshat popullatën në musliman dhe raja. Raja quaj popullata jo muslimane. Por gjëja më interesante në përpilimin e kësaj harte ishte ndikimi i hapur i slavëve dhe grekëve në teren. Lejean për këtë shkruan kështu. Gjithashtu kemi përshkuar gjatë dy udhëtimeve në vitet 1857 dhe 1858 vende interesante të Turqisë evropiane, duke marrë parasysh shtrirjet etnike. Kemi mbajtur shënime personale dhe kemi marrë të dhëna në vend nga njerëz të besueshëm dhe jemi të lumtur që në krye të tyre ishin uçitelët dhe dhaskalët, përfaqësuesit e shkollave slave dhe greke të popullatës së krishterë të qyteteve. Më poshtë te bibliografia shkruan se ka përdorur edhe shënime të zotit Jubani, dragomanit serb, pra përkthyesit serb, të konsulit francez në Shkodër. Pra merreni vetëm me mend sa mund të kenë ndihmuar mësuesit dhe përkthyesit slav dhe grek në pasqyrimin e drejtë të përbërjes etnike të aso kohe. Dhe para se të shkojmë te përmbajtja e hartës, dua të bëhemi edhe një herë, siç e paralajmëruam edhe më herët, të vetëdijshëm për cilësinë e saj. Për këtë po përdor një program që lidh koordinatat e hartës sonë të vjetër me ato të një harte digjitale. Këtë proces po e përshpejtoj sepse merr shumë kohë. Pasi kam lidhur plot 80 koordinata me njëra tjetrën, trysim butonin krah aso dhe programi na vizualizon shtrembërimet e hartës. Hapi radhës është mbivendosja e hartës origjinale në një hartë digjitale, po për shkak të këtyre shtrembërimeve geografike, disa edhe ekstreme, duhet të kemi parasysh se digitalizimi nuk është i përkryer. Këtu fatmirësisht na vinë në ndihmë përshkrimet në libër që do të na plotësojnë mangësitë në kuptimin e drejtë të hartës. Kjo është harta mbivendosur në Google Maps, që e gjeni në rrjetorin time fillimi.org. Harta është interaktive, që do të thotë se ju mund ta zmadhoni sa të doni, ta lëvizni si të doni dhe të klikoni mbi të për të dhënë shtesë. Ne thamë më herët se autori u mbështet kryesisht në veprën e vitit 1840 të Amibues. Këtë mund ta vërtetojmë duke aktivizuar edhe shtrirjen e shqiptarëve sipas kësaj të fundit dhe shohim që të dyja shtrirjet përkojnë në mas të madhe me njëra tjetrën. Por sidoqoftë, sipas autorit Lejean rezulton që shtrirja e shqiptarëve në veri është më e madhe, ndërsa në jug më e vogël duke përfshirë treven midis Artës dhe Lepantit. Libri sigurisht nuk haron t'i ndaj shqiptarët në geg e tosk, por i shmanget trajtimit të përbërës fetare të shqiptarëve sepse mund të bëhet
mandej si që thot autori, një mozaik mjaft i ndërlikuar. Fillojmë të trajtojmë kufirin edhe pse autori ka shkruar fare pak për të. Ja nisim në veri perëndim. Lejon thot se nahia e plave gucis, shumica e tivarit, si edhe fushat e leshkës dhe zetës janë të banuara me slav Muhammedan, pra të fjes islame. Dërsa në veri lindjet cek se nga fundi i shekullit të 17 u patën larguar shumë serb në drejtim të territorit austriak, tokat e tyre të zbrazura në veri të Artanës dhe Vranjes u lanë shqiptarëve Muhammedan, që autori quan koloni shqiptare. Autori Lejon fatkeqësisht nuk vazhdon të shpjegoj kufirin e shqiptarëve në holësi. Në fund të kapitullit mbi etninë shqiptare në libër shtoi edhe një tabelë me popullsinë shqiptare të asaj kohe. Aty, Lejon llogarit se ka gjithsej 1.309.302 shqiptar, duke përfshirë këtu edhe kolonitë shqiptare të shpërndara në perandori, që gjithsej përbëheshin nga 45.000 njerëz. Mendimet e mia do t'i përmend shkurtimisht. E para, e thash edhe në videon paraprake dhe më duhet ta them sërish, nuk mendoj se përbërja etnike në lindje të Shqipërisë pasqyrohet drejt. Mungojnë sërish Shkupi, Kumanova, Uskana dhe Manastiri. Kësaj radhe të paktën mund të dyshojmë se uqitelet bullgar kanë pasur ndikim tek autori në keq pasqyrimin e përbërjes etnike në këto treva. E dyta, nuk besoj në termin slav Muhammedan, që u përdor në kufirin e Shqipërisë me malin e zi. Slav musliman janë vetëm boshnjakët në trevat e tyre, pra jo këtu, nuk ka arsye të jenë këtu. Jam i bindur se për këta njerëz në fjalë të kufiri shqiptaro-malazez bëhet fjalë për shqiptar të cilët u nështruan proceseve të gjata, të islamizimit, por edhe të asimilimit. Së treti, mendoj se është gabim të përdore termi koloni për shqiptarët e veri lindjes së Shqipërisë. Në zonat e Artanës, Gjilanit, Vranjes dhe Leskovcit, gjithmonë ka pasur një prani të pamuhueshme të elementit etnik shqiptar. Numri i shqiptarëve mund të ketë lëvizur, pra mund të jetë ngritur dhe mund të ketë rënë, por nuk mendoj se mund të bëhet fjalë për shpërngulje të mëdha të organizuara për çka ka aluduar autori Lejon. Shpresoj të mos kishin qenë shumë informacione për një herë, shpresoj t'ju ketë pëlqyer videoja. Hartë interaktive dhe librin Etnografia e Turqisë së Evropës të përkthyer në shqip e gjeni në rrjetorin time ftillimi.org në rubrikën e bashkimit. Mos harroni të pajtoheni në kanalin tim, si edhe të aktivizoni zilen në mënyrë që të lajmëroni për videot e radhës. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe miropafshim.